Mirëmbrëma nduar të shikuesi u flas nga studio emisionit Opinion. Disa ditë më parë në varrezat e dëshmorëve të Tiranës, prania për gjatë omazheve për festat e 29-dorit e portretit të Enver Hoxhës rihapi një debat lidhur me qëndrimin ndaj të shkuarës, rihapi një debat lidhur me qëndrimin që duhet mbajtur ndaj figurës së Enver Hoxhës, qoftë dhe për vitet e luftës nacionale shqiptare, e luftës së dytë botërore, debati nëse mund të ndahet qëndrimi i tij gjatë luftës me qëndrimin e mpasëm si diktatori dhe ai ndërtuesi i Shqipërisë së izoluar komuniste, si dhe njëkohësisht rihapi një debat i cili për herë të parë në këto përmasa po bëhet në rrjetet sociale të cilat deri më parë nuk kanë ekzistuar. Duket se Shqipëria nuk ndahet asnjëherë tamam nga e shkuara e saj. Komunistët po ndiqnin ndërkohë në gjysmën e ekranit imazhet e fotos së Enver Hoxhës gjatë homazheve të bëra në varrezat e dëshmorëve me 29-dor, por po i rikthem edhe një herë çështjes, pra mosndarja e Shqipërisë nga e shkuara e saj ose mos pasje një vit qartë ndarje me të shkuarën e hap dhe rihap këtë debat. Tentuam gjatë dy ditëve të fundit ndërtojmë një debat për këtë çështje dhe për rolin e Enver Hoxhës, pothuajse të gjithë protagonistët përfshirë dhe antarët e Partisë Komuniste refuzuan që të vinë dhe të përballen me këtë debat. Unë kam ftuar sot autorin e një libri mjaft interesant, ndoshta më interesanti që unë kam lexuar për vitet e komunizmit dhe jetën asaj që quaj kupola e drejtuesve komunistë të kohës, zotin Spartak Gjela. Zotin Gjela, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. E kam quajtur simbolikisht emisionin që ka ky moment dëshkruar rikthimin thonjza i Enver Hoxhës. Rikthimi i Enver Hoxhës sepse duket sikur portreti i tij që qëndronte normalisht dhe vazhdimisht atje është rikthyer sërish mbas shpinës së presidentit, kryetarit të kuvendit dhe kryeministrit të Shqipërisë. U duk sikur ishte një provokim që vinte nga Partia Komuniste, është hapur një debat ndër më të flaktët që unë shoh në rrjetet sociale lidhur me qëndrimin ndaj të shkuarës. Ju ishit shumë jashtë në reagimin tuaj në gazetën Panorama, por përpara sa të kthehem tek pyetja konkrete, le të shohim një moment materialin numër 2, ju lutet, nga imazhet që Enver Hoxha, disa të njohura, disa të panjohura, të Enver Hoxhës gjatë viteve që ai drejtoi Shqipërinë. Materiali numër 2. Zotin Gjela, prania e fotos së Enver Hoxhës dhe mos reagimi njërë, si e gjukone dhe përse ishtë aqë ashpër në prononcimin të uajnë shtypë? Enver Hoxha, përmendimin tim, ka vdekur në kuptimin e figurës këtu. Në kuptimin politik të fjallës. Politik të fjallës, edhe historik. Po. Sepse ka qenë një personalitet politik, një, më falë, politik, një kryetar shteti ose diktator që ka ushtruar terror shtetëror. Ndëshkimet e këtyre janë disi ta konceptojmë si kur të kënë dëshkuar me gjyksi Çaushesku. Sa shu do përfëndonte? Po, që do të kishte një farë... Sot janë rikëthyër dhe shikojnë, jo gjyqi nuk ka qenë i mirë, jo janë hikur të sa të drejtësa, janë bërësa pa drejtësi, ka pasur një pjesë zhvillimi, ka pasur një pjesë progresive. Mirë, por nuk është vetëm këtu, shikoni me vëmendje. Ende sot, flitet, duaj apo nuk duaj vrarë Luigi i Gjashtëmat. Po. Pra, këto janë fenomene historike të cilat vinë, kthehen, rikujtohen,
vim tani në... Tek aksioni politik i Hoxhës. Vim këtu tani. Po. Sa ndodhi me fotografinë si pas meje. Këta duan të rehabilitojnë edhe Rogjen, po këta janë pak naivë, se politika nuk të rehabiliton. Kush do të rehabiliton? Do më thënë qeveria të njëshme. Ju mendoni realisht qeveria të njëshme kërkon rehabilitimin e Enver Hoxhës? Tani, unë nuk di fakte, po unë mere, unë eci me logikën kantiane. Që shof pse e nëzorën, apo e zdojnë që pse e nëzorën, aja nuk është rastësi. Nuk është rastësi, sepse pot më zdoj kërë ministri... Ka pasur një argumentim që ajo është vendosur... Mira, ajo është justifikimi. Tani të tregojnë se që kanë dashme të bëjnë atje. Pot më zdojnë dhe kërë ministri nuk dilë të ajo atje. Nëse jemi budalej. Tani problemi e statenë, sa la pa cullë, partikot... Tani vjen problemi dhe njëherë, pse e nëzorën. Këta bën provokimin, do më thënë testin. Do pranohet, apo nuk do pranohet. Dhe në qofë se zdo pranohet, sa është masa e mos pranimit, dhe në kjo se do pranohet, sa është masa e pranimit. Sepse e din që jetojnë në një shtetë i cili vetëm një brezi vjetër e disë e ka njohër se që ka bërë dhe bëma të tjithë tjerët, nuk kuptojnë do të asë një gjë. E para kjo. E dyta që sështë e këtyre, po shimja, do të kemi parasysh se Machiavelli në ka argumentuar, ose të pak të në ka mësuar që të bindemi, se njeri u është një laudator temporis akti. Njeri u është një lavdrus i kohë shkuar. Nuk i them kohë gjitha këta. Dhe këta duke ditur me instik këto, jo se e o ka thëmë Machiavelli, me gjithë një grup njerëz që ka këmë brapa, që kam njohërën, pa mos përmëndë e me këtë kush rritë meret me ta, në zorën këtë fotografin. Ta një më varet se su të da presin njerëzit, por ama kanë përkrim. Qëto më thënë kanë përkrim? Po, sepse ne nuk e lejojmë propagandën hoxhiste në Shqipëri. Ka ligjë që ndalon? Po, ka ligjë. Cili ligjë është? Është ligjë, nuk e di me numër, dhe gjëjnë nesë të ajapë. Edhe propaganda komuniste është ndaluar, në kuptimin e një partjak, marxizm-leninizmi, e që në ato njësoj, si që ka Gjermania e Hitlerin e kemi në këta. Ne kemi pozicionuar atërës i ligjë. Dhe, kur ka filluar, kur erdhë njërë në pushtet në 97-ën këta, kam i qënë bashkë më duke dhe emision, me kretarin i shenatërit i akoma të vëshëja, me drejtorit, i thashtë drejtorit, që ti ke bërgabim që me evokon këto, se të ndalon ligje, po, thaj. E dite, pra, qështja është që se ka nga bërguar ligje, nuk e di. Për nuk ka rëndësi fare, kjo e rëndësishme është që historia është histori. Dhe shume ngrotë qështja e terrorizmit ti. Pra, këta tani e kanë nëzjerin sepse duan të rehabilitojnë. Ju thoni që ndalon ligji, a kanë të drejt një grup nostalgjikësh apo i tharësht partisë komuniste që të vazhdojnë të kenë idhull Enver Hoxhën dhe të propagandojnë figurën e ti? Ata kanë të drejt të bëjnë që të duan në shpitë të tyre, sepse e liria ja u lejon, por nuk kanë të drejt në përvënde publike dhe sidomos ditë festash. Është ndaluar pra që të bëhet një gjë e tillë? Të paktën të tazëm se se kemi ligjin këtu për para, në precedent ka qënë e palejushme. Dhe këta e din që është e palejushme, ti vetë të që mu shmangën njerëzit. Që zgjatë mua betin. Pra, problemi është që këta bën një test. Mua merdhe në njerëz të rëndësishëm të kanë takuar. Se panë replikën time në shtypë dhe në takuar, një thashën duan të bëjnë muzeun, tha. Muzeun? Po ju më të gjallë janë, i thashën. Si do të bëjë njëri, më thanë emrë në njëri të atje për të mos përmëndojë se kanë përmëndojë. Muzeun e? Enver Hoxhës në Gjirokastër. Merin atë të kjo të bëjë, dhe jo dikjë një bashkë me muzeun. Pse s'gjasti më betit, dhe shkeri të drejtën të uaj, ku shë latë? Pra, të toni që ka një loj strategie për të rrinë... Po, ka një loj strategie, ka një loj strategie. Ka një loj strategie për të arrisjel, për të asociacion në mënyrë arbitrare. Se po të doj popullit të sjell vjedhur, vetë nuk të sjell kështu vjedhur asi. Popullit s'ka nevoj të sjell një vjedhur asi. Popullit rëdzoj njerë. Po lere, pasë e s'diskutuat, ata e kanë simbolit keqes, mirë, po kam bërë një problem. Ka një problem që ndoshtë e ka disin favor. Se përkallojnë disa qeveri që i kanë mërzitu shumë njerëzit. Korupcioni qeveris Nano, korupcioni, së do mos korupcioni qeveris Berisha, abuzimet me të drejtat, të jemi realist, dhe varfëria në një kra, dhe shkeljet e korruptive në kraun tjetër, mos nëshkimi i korupcionit në një kra, dhe institucione kjesharake, se ato që pam që po dalin këto dit, për gjitha këto, në një vazht prej 15-20 vjetësh, këthonë që të këqia ja nuk ka rëndësi, kryojnë indiferentizmin, indiferentizmin intelektual dhe indiferentizmi intelektual
është shumë shumë i rëndë për një shoqëri. Janë intelektualët që janë indiferencë, sot Ali Hoxha, Hoxha Lia është e njëjta gjë. Pra, çështja është që ka disa në favor që mundet, por po ju them dhe po t'jap një shembull me që ti je kurioz nga historia. Ky Cezari përpara se sa të vendosej që të bëj monark ose perandor, bëri një dy testa. Edhe një test ishte kur e priste gjithë pleba që përtiste Cezar, Cezar, vuri njërin që tha Rof Cezari, Rof mbreti. Rof Cezari, Rof mbreti. Në momentet që u dëgjua kjo dhe që pritej që ovacionet të shkonin më të mëdha paktën sipas Cezarit, gjithë turma heshti. I dha të kuptuar që s'pranojnë. Pra ju e quani këtë një test? Një test si kuj Cezari. Edhe këta këtu, unë kam përshtypjen, ju indikni më vëmëndje, do thujen undët. Nuk mund të pranoj njerë jenë verotjen. Pra, problemi është që testin e kanë bërë këta. A ka realisht ende nostalgjik të Enverogjës me fuqi politike ose me ndikim politik? Po, kam me dërkriteti. Sa me në lartë tjetë, Enverogjës do t'ishte i rëzikshëm për rikëthim, po të kishte doktrinë. Ka në një doktrinë hoqë atë lutëm. Ti ke pirë dhe vaj peshku me muaj tërë që ke lecuar për Enverogjën. Ka i ndonjë vënd që mund të mendojt se kjo është doktrinë do t'i qëndrojë, s'ka asgjë nga ato. Doktrina filozofi, e t'ishtë kërësirisht izolimi, asgjë tjetë. A ishte një autor i lik, i terrorizmit qytetror, i imponimit të një ideologjie ekstreme, in ekstremis, gjdo ideologjie, po të shkoj in ekstremis, këthe e në terror qytetror, po, dhe izolimi. Kryoj këtë trini, dhe mbajti pushtetin dhe t'je pesën në qarë shkatrimi i që ishte, t'i pak të në ke jetuar, ishte një moment në saktuar që shqiptarët i ka nga Shqipëria. Për degradimi patjetër. Nuk i ndodhi asnjë hapje si ndodhi Shqipëris, që i kënë të lebetitur nga Shqipëria. Sepse varfëria e Shqipëris në momentin e rëzimit. Nuk ishte vetëm varfëria, ishëm shumë më kemë shumë se varfëria, më shumë se varfëria. Që bërni bilene në Bërdoja tere, thoshim, u doli njësi në vitet 70, doli njësi si Barcalet, që thoshim, ore, u hapën kufit, edhe ajtje që thoshim, mbaunin bas peveve se mund t'ju marri turma me vete. Pra, do ikni në gjithë. Ajo ishte një, kishte 20 vjetë që po vinte një moment që i eskejpizimit në Shqipëri. Si duhet reagonin drejtues të lartë qytetit në këtë rast, kur në basë shpinës tyre ishte fotografia? Nuk ka mundësi si të reagonin, nuk pëtë mos dorën e ta nuk lije jo tani, unë e thash një herë mos e zgatë më betin. E kanatar, e kanatar pa haqë më mile, ta bënjë njëre mirë ti në të nqafën. Problemi është që, ata testin si Cezari. Po pse ti mendon se aji që thash unë, që bërtiti Rof Cezari, Rof mbreti, aji e kishte nga vetja, Cezari e vendosi. Zotin Gjela, a duhet fuqizohet ligjin në mënyrë që ti ndaloj që të ketë... Po, duhet është atë që bëri Greqia me nazistët, neonazistët, që cilët jetën një të qarë, jo jetën një të qarë, po ata ndonjë në urtë. Unë mendoj që duhet të rri... E kemi në ligjin, për duhet të rri shikojnë për... Kjo është për partit naziste, dhe ato marxist-leniniste. Dhe të ndaloj të gjithë simbolikën e përdorimit? Po, simbolikën nga ndaluar. Simbolikën? Ajo, jona atere, po. Që do të thotë edhe fotot e Enverogjës? Po, fotot e Enverogjës, që fësa i do të mbajnë në shpiti, nuk ndalon, se të njeri u është i lirë. Në ambjentet publike, në ambjentet publike... Ku ju imponohet tjerve, se personale mund të mbashku të duash? Po, personale me bës, si të ke shjefti, po, si do mos në një ceremonial shtetror, është dëmi... Shiko, këtu ligjin nuk e kanë shkel ata që kanë... Ligjin, nuk e kanë shkel ata që kanë zjerë fotografin. Ligjin e kanë zjerë, e ka shkelur kryeministri dhe kryetari kuvendit. Është dhe president, nëse dhe presidentis duhet që në ndërë ceremoni. Aqë me keqë. Në moment. Po një tarikat jasë. Zotin Gjela, ka një qështje. Ka një debat që hapet dhe rihapet shpesherë, sidomos kur është festa e konferences pezës ose festa tira që lidhen me i moment ose që ruen e ndë një vlerësim historik, që Enverogja i luftës duhet ndarë nga Enverogja i Shqipëris komuniste, pra kryetari shtetit komunist. A mund ndahet si figurë ndysh? Enverogja ka qenë një lëvizje, e Hoxhizmi ka qenë një lëvizje terroriste. Edhe në luft. Edhe në luft? Edhe në luft. 60% të rovit popullit në mbranë braba koke. Tjeti vetë. Po. 60% të rovit popullit, po t'i mërmën, t'a Zim Zeneli. Po. I dyshim që është vërë nga mbrapa. A i Qolaku në djetë që është vërë nga mbrapa. Një shkrimtare ka vërë, për të mos përmëndër emrin.
këto janë dokumentat që unë i kam dhe e di, plot, Matojiti është vrarë mrapa, ka shumë, Qemal Stafa ka pikë pyetje, ti e di. Mustafa Gjinishi. Pra, Mustafa Gjinishi është vrarë me urtë, bën një komando, brigada e 5, bën një komando, mori roba gjermane, po. Ma ka shpeguar shumë mirë Anton Sheti që ka qenë prezent. Mori një, bën një komando gjermane, me roba gjermane, me urdhë nga Hoxha, dhe ju dolën për para këti me një grup anglezës që po iknin për nga një fshat në një tjetërin. I dolën si gjerman, vran vetëm këtë dhe lanë anglezët. Dhe anglezët shi shkruan qëndrës që na doli një patrull gjermane dhe na vrau një nga njerëzit më të iluminuar dhe më të afërt me ne. Pra, ju po thoni ka qenë një filozofi dhe një platformë terroriste që në vitet e luftës? Po, atë nuk habite, unë habite me ju. Ju duhet të nxirrni fjalimin e Sefolla Malishovës në plenumin e Beratit dhe mbyllët historia, ai ka thënë terrorist. Patjetër, lëvizje terroriste ka qenë. Pra nuk ka. Jo, lëvizjet, lufta vetë terror është. E gjithë lufta. Po këta filluan të abuzonin terrorin në funksion të pushtetit tyre. Gonsë them që pse ka vrarë kundërshtarin. A i ka vrarë bashkëpunëtorët e ti. I filloj me terror në luftë dhe pastaj i shfarosin paqe me segmentet, ti e di. Gjithë, komplet, pa përjashtim. Dhe do arrin të kulmin, në qofë se do eliminon të dhe gruan e ti për agenturë, ose për... Në të bëndë gjitha, nuk ishte i ndërtuar i ti. Zotin Gjela, duket sigur është pritur me një loj entuziasmi popullor në vitin 1924, kur hyri në Tiran. Ma jepni pak materialin nëmër 4. Naturisht, ishte një moment post lufte. Ja, një minutës, në të parë. Epopeja eroike e luftës populore u kurorëzua me fitore të plotë. Patriotët hynë në fitimtar në kryeqytetin e tyre. Lamuri shlirimit, imbuluar me lavdi luftarake, palëviti mbi Tiranë. Triumfalisht i pret popullit u dhehejtësit e partisë komuniste dhe të qeverisë organizatorët e fitores. Duke se është pritur me entuziasëm. Jo, nuk është, ju i meni gjatë që këputur, a është mbarimi luftës dytë botërore. Këshu janë pritur fitimtarët e luftës dytë botërore ku do, edhe Stalin këshu është pritur. Bilen e sheshin në Paris ju vëjme një shesh me emrin Stalin. Po. Pra, çështja është që, po të shikosh me vëmendje, ata që vinë, krerët, me gjithë androgjen, janë të veshur me roba angleze. Janë aleat me anglo-amerikanët. Dhe populli ju natyrisht që i të gëzuar, Tirana ka qenë eufori anglo-saksone në momenti kër ka ardhë këj. Pa tjetër. Se këj me ndonë këtë ka arë me Anglo-Amerikanë. S'kisht e fare sovjetik tuk. Sovjetik këtë nëzori minut e fundit këj. Nga gjepje për të eliminuar, izoluar Shqiprin nga perëndimi. Pra, natyrisht dhe pristin, edhe këta bërë në luft. Ju me ndonë i vërtet që populli me ndonë të që ishte një koalicion me Anglo-Amerikanë? Por natyrisht se ju keni propagandën e Enverogjës. Tirana ka qenë qytet elitar. Ka qenë qytet elitar, ka qenë me klube nate, me klube ju nuk e keni ndeshë asa dhe që kanë shkruar. Ka pas një eufori, rinje, këta kur erdhen si tendenca në Akospiros, futën dashurin e lirë, si koncept, i cili mungon të në Shqipëri, ka pas dy vjet e pare, një vjet e dy vjet e pare ishte gjendje normale, po këta kuptojë që do të drejtoheshin terrorit. Pse, e para punës njerë, nuk ishin aftësi për të drejtuar një shtetë në mënyrë demokratike. Ishin njerës pa në një nivel të lartë. Dhe kërët flasë. Po, sepse asë një nga drejtusit e nivellit më të lartë nuk ishe i shkolluar. Jo, nuk ishe njësë intelektual. Këta Enverogja dhe nga ta, se në brënda qeveris jo, qeverinë e kështë në nivellit lartë, po. Qeverinë e kështë në nivellit lartë, dhe opozita këtë dolin pas... Pjesa ideologjika. Pjesa ideologjika ishte banale, nuk njësë një asë marxizmin. Nuk është gje, ishte marxizmi, doktrinë shumë e vështirë. Nuk ishte kapacitet intelektiv e Enverogja për të kuptuar marxizmi. Asë Enverogja vetë nuk ishte kapacitet intelektuar? Absolutisht, ka thënë, unë kam thënë librin tim, ja ka thënë ky para se të vdiste Qemal Stafa, i kam thënë që Enver ti nuk e kapacitet për të kuptuar intelektiv. Nuk e
kulturë akademike për të kuptuar Marxin. Si do të kuptonë kapitalin e Marxit, do të kuptonë edhe Rogjën, vërtet, dini, për ka, a ka cituar ndonjë gjë? Më vjen shumë keq se je edhe intelektual. Merë e lexoj. Ajo është vepër shumë e vështirë. Tentoj drejt utopisë dhe nuk gjetë zbatim, po si vepër është e vështirë, sepse vepër teorike e një filozofi të lartë. Ku mund të koncepton do të ndërojë atë? Edhe në Moskë, jo të gjithë. Jo, cili ishte niveli intelektual i Merojës Njëla? Mediokër. Ajo që ai që thotë Nakospiro. Kapacitet mediokër. Nakospiro e karakterizon te letra, nuk e di nëse keni lexuar, kapacitet mediokër. Por gjeni, thot Titos, për të eliminuar kundërshtarët e vetë. Ishte një filozofi që e mori rrugës nga sovjetikët, apo ishte dimensioni i tij? Nuk e di, nuk e kam mirë aq thellë, unë kam analizuar faktet dhe jo origjinën e fakteve. Pra unë nuk e kam analizuar këtë si vjen, si strukturë, ose si kapacitet kështu psikologjik. Ju keni thënë që ju kthye njëri relativisht modern nga Franca e viteve 30. Nuk e kam arsyetuar asnjëherë si psikik. Psikikën ka pasur shumë të vrazhët, atje në familja ta i thoshin shokuen verë, logaritë. Si i thoshin shokuen verë? Fëmija, gruaja, shokuen verë. Dhe në familje? Dhe në familje, shokuen verë. Ka kështë e futu frikën tërëve, se ku kështë shokuen verë. Në gjmijën e kam të gjuarëm në thadhe, shokuen verë, thoshë kështë shokuen verë, nuk e kërë për logaritë. Terroristit më shumë. Ishte jashtë për dhe në familje? Nuk e di, se si ka jetot në familje, punë e tje e familje, po unë flasë në problemin e ti si power, unë e flasë si pushtet, nuk flasë më si një, pa ta i thonë shokuen verë, asë nuk e diskutonin verë, shokuen verë. Pra, problemi është që kjo ishte i tilë, kishte një lojë aktoriale, kishte një lojë aktoriale, se këta regjizorët, më kanë thënë që ka qenë aktori madhë, kishte një lojë aktoriale, dhe së në mos e perfekcionoj 25 vjetë të fundit, ishte një lojë aktoriale të një aktorit madhë. Asë vetë nuk e ka besuar marxizmi. Kënë një antë, ishte vetëm si... Nuk e ka besuar realisht? Absolutisht. Një gjë që se kupton, si do të besoj. Ishte si një mjetë për të bajtë të pushtet. Po ta beson të marxizmi, nuk ishte pse kalon të in ekstremist, në stalinizm ekstrem. Lutëm. Janë të ndarat, janë të ndarat njërat. A i sklavëroj, i lutëm, se vetëm fshatarë dhe din, këtu punonin 1 milion e gjusën bujkërober, 1.200.000 bujkërober, dhe të tjera të pinin kafe. E është fatkeqësi, po deri para 2 vjetësh, këshu ka qënë. Pra punojnë 1.200.000 një shqiptarë, ose 1.400.000 në përëndim, dhe këtu pinit kafe. Lutem, këtu s'provohet asgjë. Këshu ishte, pse, ata provonin, po ishte ekonomia ineficiente. Dhe ineficiencë atyre mbaj me kooperativet, ata zërrisin rendimentet në mënyrë gigante, dhe merë një gjithmonë 35 lekë për ditë punë. Si arritit në bjetoj për 20 vjetë njëri? Me terror. Vete me terror? Pa, absolutisht vete me antëdhunë, se me se mund të jetë antëte. Nuk arrit të kuptonte, që me vota nuk e rëzoj. Por, nuk është problemi se kuptonte do të që popullis të rëzonte me vota. Por, po të linë të votën e lirë dhe debatin e rëzoni nga brënda. Kishte frik nga... Kishte frik... Në frak, paranoja nga brënda ju këthuje më forët se sa paranoja nga jashtë, kam përshtyrje. Natyrisht. Të merë ka pasur BS-në, Bashkimin Sovjetik. Deri sa ju shkëput. Përse kishte frik Bashkimin Sovjetik? Po erë një moment i saktuar dhe nuk e pranuan ata. Për shumë arsye. Para punës njëre konceptuan që nuk kishte ndonjë vlerë në kuptimin... Teorike. Ja e njifshin se ishte KGB-ja këtu, duke t'ja dinin bëmat dhe donin t'a zvëndsonin, ju qepën për t'a zvëndsuar. Ky qante, takon të Krushovin, mere shikohet në film, kjo ka ardhë, e do t'a këndë zjerë këta, qante. Ti e baba jynë e mori këtu ndo një 13 ditë Krushovin, kemi bërda një ibiset tjetër bashkë. Pra, ata donin t'a rëzonin, po kjo ju kapë masë mahos edhe zgjidi problemin financiar. Pa problem financiar nuk e jeton të dotë. Si që nuk jetoj dot vitet e fundit si që nuk jetoj mbasi u trojt të nësjopini. Ra regjimi vetë. Ky nuk do, ky do kështë 10 para tjera, do kështë këtë para tjera me politik. Mendoj unë. Ndo shta do të kishte utilizuar qështjen do të kishte utilizuar qështjen Strauss. Se ja dha një 2 miliard euro atërë, më kujtojtë, se me di nga i matë. Por problemi është që ata nuk e utilizuar, do se ta kjevën basti ishë në lëngja fare. Pra, qështja ishte që këj që shkajnë bajti me teror, dhe më trego se si, cilja është vlera e ti, si burë shteti në funksion të humanizmit. Në funksion, izoloj Shqipëri nga përëndimi, anti-përëndimor, anti-intelektualist, nuk pranoj asë njëherë intelektualizmin, të vetë me një që ka barabar me këta të tjerët, se dhe këta modernët që nga Saliu e vazhdojnë, nuk pranojnë intelektualizmin.
s'pan edhe esencialisht, nuk pranojnë racionalizmin. Dhe shkolla jonë, defekte të racionalizmi e ka. Pra, këtu, këta kërkojnë të hynë në përëndim pa ratio. Të paktën ai tha, unë s'kam ratio dhe nuk do t'i shoh sytë. Dhe unë da me përëndimin njëre mirë. Vetë kini parasysh një gjë. Unë, kur vajta në burg në Borel, pash se të qishin ata që këj kështë e fut në Borel. Po ndërshtarët e vetë të luftës. Qëfar ishin? Ko pasit dhe shumë të dha. Dhe unë një njëfit dy palët, po? Aty u gjeta shkrimet, kuptojmi. Po? U gjeta shkrimet dhe bëra të krasimin se kush qenë në Borel dhe kush qenë në Tiran. Në Tiran ishin ignorant, në Borel ishin filozof. Atje gjeta fjallorin filozofik të Koçotasit. Gjeta studimin për të drejtën të Koçotasit, që tani është botuar, është me mirë në Shqipëri. Po. E ishte në burg. Gjeta shumë punime tilla. Gjeta punime për Einsteinin. Të bëra në burg nga njerëz të dëmtuar. Gjeta të përkthyer nga... Kur filloi goditja kundër intelektualve, Angela? Po. Nga gjeta të përkthyer nga ky Biçaku, po? Ish kryeministri, se nuk e vrau atë. Ibrahim Biçaku. Nuk e vrau sepse ai e kishte ndihmuar me para, po, këtë hoxhën. Nga Ibrahim Biçaku ish kryeministri gjeta të përkthyer Will Durantin. Një përkthim shumë i mirë. Qarkullonte në burg. Pra, ata unë nuk i gjeta gjallë. Koço Tasin se gjeta gjallë. Koço Kotun se gjeta gjallë. Gjevat Korçun se gjeta gjallë. Ata ishen njerës të mdhej. Archile Tasin se gjeta gjallë. Pra, ishen ata të që vinin që nga këj, thuaj, parlamenti 24-ës. Njerës të ditur, njerës të normal, për strukturë shtetërore, për një lojë demokracie, për një parim politik, për një parim politik modern. Kur filloi goditja ndaj intelektualëve? Këto që thot këy më pe keq mua të më shohën ndër natën nesër të vrasë ai e bashkuar me armikun. Kur filloi goditja ndaj Enver Hoxhës ndaj intelektualëve? Më vonë apo që në fillimet? Që në fillim disi, por brenda vetes nacionalistët që ishin grupi i deputetëve, po. Grupi i deputetëve e mbante falangën intelektuale që kishte shpëtuar dhe ishte bashkuar me Frontin Nacional Qirimtar. Po. Dakor? Dhe ky s'kishte çfarë ndo këtyre. Sefrullah Malishova e kapi. Dhe me që ishin të majtë ata, se dhe ishin të majtë, se këtu edhe intelektualizmi lartë ka qeni majtë atere. Socialist, po jo komunist, kuptohemi. Dhe me që e pa Sefrullah Malishova se do këtu do bëj luft, dhe këtu le lejoshin partit, e ka lejuar ajo kushtetute gjashtës, deri sa është e ka lejuar brënda frontit partit. Po. Këta ishin deputet që kishin dalë jashtë strukturës partis komuniste, po. Dhe kishin formuar opozitën dhe Sefullah Malishova donte të formonte Partinë Socialiste me ta. Duke parë këtë frikë, bile Gjergj Kokoshi te kjo e kam unë atë fjalimin e tij, e kam ndeshur fjalimin e tij, Gjergj Kokoshi që ishte ministri i Kulturës dhe i Arsimit, ai mbajti një fjalim te Teatri Popullor, quaj Kinema Kosova ajo atëherë. Mbajti fjalimin dhe tha shumë shpejt këto ditë del partia e re, del partia e dytë, do krijohet dy partizmi në Shqipëri, bipartizmi në Shqipëri, do janë lidha intelektualët. Kë mbushur salla e ngritën në kraj, ishte ministër ndërkohë. Atëherë këy me bashkëpunim me jugoslavët, kuptohemi, dhe me gjitha lëngjet ekstremiste staliniste që kishte këtu si të huaj, i eliminoi si agent angloamerikan. Dhe i përshkatoi gjithë. Këtu mbaron, këtu fillon lufta kundër opozicionit, dhe këtu fillon terrorizmi shtetëror në kuptimin klasik, dhe vazhdoj deri në momentin e caktuar se mbasi eliminoi kontingentin intelektual që ishte jashtë partisë vet, filloi të godiste intelektualizmin brenda partisë tij dhe e fshiu me dorë të egur. A u kthye nga Franca Enver Hoxha si një njerëz relativisht modern në Shqipëri që kishte probleme? E është një imazh i gabuar, ai u trëm nga reforma e tij. Po të shikosh me mendje tani, po? me sy asnjësi të një historiani, Shqipëria e ka filluar qemalizmin me Zogun. Po. E ka filluar 24 në fakt. Qemalizm quhet reforma e Ismail Kemal Ataturkut, Ataturkut në Turqi. Po. Ky ka marr termin qemalizm në historinë moderne. Dhe terminologjin politike. Qemalizmin e kanë filluar jo vetëm Turqia, por e kanë filluar një rang shtete shande. Bile edhe Egjipti. Edhe Egjipti. Edhe Egjipti, edhe ky që me mbretin Fuambiles, po. Bathët të tërë. Qemalizmi është ai. Domthon, futja e koncepteve perëndimore me dhunë.
Po ta shikosh me vëmendje, Enver Hoxha e vazhdoi sistemi komunist këtu, regjimi komunist e vazhdoi kemalizmin. Deri në vitin 1966. Dhe ka zhvillim. Pse ishte i detyruar ta bënte kemalizmin, se kemalizmi nuk lidhej me doktrinën, lidhej me kulturën perëndimore. Dhe ende nuk ishte filluar të bëjë një ndarje e qartë midis kulturës klasike perëndimore dhe kulturës moderne perëndimore, të cilën nuk e pranoi gjithë rrafshi komunist, që se vinte nga Amerika. Por kultura klasike që ishte amerikane, që ishte trashëgimi amerikan, që ishte trashëgimi e perëndimit, këtu hyri normalisht me teatr, me gjitha, me letërsi, me Shakespeare, me gjitha ishte normal. Shkolla kishte të njëjtin kapacitet historike e tjera tjera. Pra, të gjitha këto i dërpreu në 66-ën bashkë me revolucionin kulturor kinez dhe filloi etapën e dytë të terrorit të shtetëror. Dhe pastaj më keq filloi etapën e dytë të luftës kundër intelektualizmit. Sepse Mao e futi në 10 këqijat e mëdha. I 10-ti ishte intelektuali. Atje u bë llaktari. Pol Poti e çën në ekstrem Kambodxhë. Ai vrau krejt, po dhe këtu, edhe këtu Ismail Kadarian e çuan në Berat. Pyete se ke dhe mik Ismail Kadarian e çuan në Berat, shkrimtari. Në Fier, mos gaboj. Më kanë berat dhe më nuk e mbaj më mirë, tani po të quen të ku hikën tërë, i dëbohen gjithë, i quen me trasta, nuk bënd e krejtësi si Mao, se s'ke këtu s'ke kinë, e ruaj që se nësile masës, po i nisi këta gjithë, jo që honorarët shkrimtarve, i la pa para, pa gjithë, ju futi i drëgjinë, kryoj atë, qoj në maksimum atë socialistë që kështë realizmi, real socialismi, social realizmin, edhe e tjera tjera dhe kaloj krecisht në ato që ne dim dhe që gjitha dhe ti. Pra qështja është që ishte një njeri që duhet të karakterizojnë anti-Europian. Dhe këtani ti me fotografinë e Europës, me fotografinë e Ndërogjës, të futësht në tregu në përbashkët, që e kishte ky të merin e vetë, ose në Europën e bashkuar, në Europën e liderëve të mdhejt Europian që ky kishte të merë, ose të me konceptet... Dhe që i luftoj gjithjetë. Sepse i të meron të koncepti, principi moral i drejtsis në përëndim. Shiko, do të kemi parasysh një gjithë. Që ishte një regjimi pa drejt në thelë, po. Enver Hoxha kishte ligjet, po, shënë ca. Po, dhe ishte i drejt në... Sotri, Qinga Hesiodi, e deri sot, është gjithur problemi ligjit. Ligjë kanë dhe kafshët, tha Hesiodi. Njerëzit, nuk ma... Ligjë kanë dhe kafshët. Po të mos kënë një ligjësit të brëndshme, nuk mund të shtektojnë patat nga ato, thuaj, pelikanët, nga këtu e në Brazil, në drejnë Brazil, në Egjipt. Pra, për të adhës një shembul, edhe kafshët kanë ligjësi. Nuk është kjo, thot, që na kryon kapacitetin tonë. Është principi etik i drejtsis. Kjo është që në ndanë nga gjithë qka. Moralin e fjallë. Ashtu që të dharë Aristotelin më vonë. Jemi qënje moralshme, nuk është me jemi qënje vetëm instiktive, ose ligjë. Nuk qatë do të thotë ligjë? Ligjë kështë e Enver Hoxha, ligjët një anshme. Pra, kështë e drejtësi. Pra, qështë e këndronë? Qështë e këndronë që kështë ka trojë drejtësin shëkjërore? Drejtoj drejtësin shëkjërore në Shqipëri e këtheu në Sklever. I rutem, i rutem. A mundet me ndosh në shekullin 20 të kështë e njerës paskin të drejtë? Ti ke qënë njeri paskin të drejtë. Shëz gjatë më betë, një ku kam këtu se harova. Ke qënë njeri paskin të drejtë. Mua nuk kështë prisho njeri të drejta në kuptimin, ato drejta gjithë të kështën mëhuar ty, të kështën mëhuar drejta në shkollës, dite be. Por lirina ja kështën mëhuar gjithëve. Si flasin këta për një gjëmë? Pse se duon të bajnë pushtetin? Pse se duon të gënjejnë ca... Po si mund të bajet pushtetit për njështë rrëgjështë? Absolutisht, do vidon të dajme njëre mire, do zgjithët njëre mire. Ka disa dilema që qërgullojnë e ndembas 20 vitesh edhe në media, zotin Gjela. E para, është një tezë si pas cilës, lufta duhet ndarë nga pisa tjetër për cilën folëm. E dyta, është një tezë si pas cilës, regjimi komunist soli një emancipim të shoqërisë dhe ndarje nga një prapambetje që ekzistonte që për e viteve të përëndrysë Osmane. Êshtë apo sështë e vërtet si tesë? Ka këtu të vërtet brënda, po duhet që kitrojnë dhe kitrojnë analizës. Që? Që ajo që thash për luftën. Luftë ka pasur se këte e pranojnë anglosaksonët. Janë futu të aleatët këta. Po. Kanë bërë pjesë të aleatët. Ate kanë meritë dhe por është problemi që unë larguon nga aleatët. Ju lutem. Do më thënë, ti i përdore aleatët, e përdore frymën anglosaksone, atyre që fituan luftën e dytë botërore, e përdore për të marë pushtetin. Dhe përstaj me pushtetin të bëjë gjëmë në këtyre, zotëri ndërëvori, shikonë ta që para kalojnë ti?
ata nuk mund ta kenë, nuk e kanë favor pse kanë për luftën pra dheun. Po. Francezi e kishte parim, mbasi mbaronte luftën edhe anglezi, merrte shkonte te Parmenda. Po. Luta nuk shkonte në pushtet. Si që nga kërpa. Në profesionën e tijën, në profesionën e tijën, normal, ka për detyrën, si mund të bëjnë dhe ne sot kemi të lirë nga mëndja. Nuk bëjnë luft për të mbajtër pushtetin. Këtë bëjnë një luft për të marë pushtetin. Emancipimi vëndit dhe i shoqërisë, si shpretendot? Emancipimi vëndit dhe i shoqërisë, duhet pranojmë që pas luftës dytë botërore, po? Ka pasur një shpërthim të madh intelektiv në gjithë Europën. Po? Dhe kjo nuk mund të shpëton dot sa e para. E dyta ishte aleat me bashkimin sovjetik. Po. Dhe të reformë do ishte detyruar t'i bënte. Reformat e një klasicizmi që thamë, ishte detyruar t'i bënte si pasoja saj që të tregon të Moskës. Duhet vlerësuar për të? Të tregon të Moskës që unë nuk jam oriental. Këtë ta precizojmë sakt problemin, komunizmi e konsideronte si komunizm oriental. Dhe partinë shqiptare. Po. Këtë për treguar që s'jam otoman, bëri dy gjëra. Ngriti maksimalisht figurën e Gjergj Kastriotit, qka e bëri mirë, po? Dhe bëri dhe film për tënë, me Moskën e bëri filmin, dhe luftoj otomanizmin këto. Deri sa në pasaj në 66, kaloj vetë në një neo-otomanizm klasik. Duhet vlerësuar për një lloj emancipimi të shoqërisë, apo nuk ka vlerë? Nëse është çështje historike, ajo është çështje e zhvillimit, i lutem, është çështje e zhvillimit të kulturës shqiptare. Nuk ka të bëjë pse ti mendon ti mendimit për cilën po. Ne duhet mendojmë tani që talentin e Ismail Kadaresi ja dha Enver Hoxha. S'pund fritet shumë. A mund të vlerësohet nga zhvillimi fitojnë gjithë, nga zhvillimi fitojnë gjithë, nga demokracia, a ka fituar edhe familja Enver Hoxhës? Ka fituar. Janë lirë. Pa rregull. Pra, nga reformat fitojnë të gjithë. Por reformat janë të sistemit. A i sistem të mbaj nga Moska, këti ishe detyruar të bënje disa lëshime dhe të avaqojnë dhe në fund se e lanë mes problemin e qemalizmin. Dhe kjo e mbaroj qemalizmin. Në 66 kështë e mbaruar qemalizmi këtu. Dhe këti i linte nevoja që të tërë intelektuarët që kishtë, e kishtë antarë partijës vetë, gjithë dhe profesor që gjetë e lutëm, që gjetë e një në botën akademike, duhet vinin në komitet qëndror. Do ishte gjusme të keqes. Edhe kjo në komitet qëndror futi punëtorë. Ju lutem, futi shofer, karpentjere, ku nëse qëfar. Pra, kjo e degradoj dhe në fund e luftën kundër intelektualizmit, pra, terori shtetëror, ideologizmi ekstrem dhe izolimi Shqipëris, janë tre element të mjaftushëm që të mos ngellet asnjëherë do të figurë historike. Ateizmi si po ashtu? Ateizmi ekstrem. Se ateizmin e ka pas gjithë komunizmi. Ateizmi ekstrem që hoqi kultin. E hoqi në një nëtë njërë. Ato i ka bërt gjitha në 66. Goditja e plot e pronës, derin gjitha detajet. Dhe kaloj, jo vetim që goditja pronën, jo, ma po të kishte goditur pronën dhe të kishte sildë zhvillim ekonomik, do të thoshtin bravo, po goditja pronën është qoju në uri, ti lutëm. Nuk është qështja se e goditit, se pse e goditit? Zhvillimi arsimit i nëndizohet... Këj ka bërë goditën në favor, këj i arsueton të goditjet si element të zhvillimit. Në fakt, ishën element të ruajtjes e pushtetit ti absolut. Dhe një nga arsuet kërësore, një nga ato pikpytët e mëla ki mund të vëshë sot, me fotografinë e në vërgjës, është mos ndoshta këta që janë sot në pushtet, duan të kalojnë në absolutizm? Ku do të dinojnë do të shqiptarët në absolutizm? Ata zbën do të armët kimike. Pra, problemi është që nuk e kanë në një, unë nuk e shofë. Ju lutem, kjo është një bised, kjo që bëjmë ne, është një bised e irituar, intelektuale, pranzjarit, sepse historia e Shqipërisë është në perëndim. Dhe kjo është një demon antiperëndimor, nuk ka diskutim e fare. Në qofë se do fiton të orientalizmi në Shqipëri, ashtu si që do të bënde në fillim Ramizalia dhe që tentoj dhe vetë Saliu, atere do ishte problem tjetër. Shfarë qëndrimi do më historia? Po orientalizmi nuk thejet do në Shqipëri. Shfarë që ishte oriental, krejtësisht? Kush? Enver Hoxha? Po kjo sjellën e kishte prej Borgjezi. Në ndajnë në jurisprudensë, sjellja, krimet e sjelljes dhe krimet e pasojës. Ose aktet e sjelljes dhe aktet e pasojës. A i aktet e sjelljes i kishte përëndimore, aktet e pasojës i kishte antiperëndimore. Qëfar vëndi do këtë historinë Shqipërisë në Verogja?
Ashtu si kurse të e kanë gjithë Tiranët që kanë kaluar në shekullin 20. Është i krasushëm me gjithë Tiranët e tjerë? Është me i keqë. Është me i keqë? Është më... është... Do të shikojmë impulsin që ka. Qëfar që ndrimi... Unë e kam marë impulsin ti, unë e kam analizuar dhe si impuls, dhe unë kam dhënë impuls sadist në librin, në librin tim, ti e di. Analizën e kam marë nga Henry Fromi, për vitesh. Po. Këtu e 20 vjetë para. Henry Fromi ndanë të tipat. Stalinin dhe Himmlerin i quen dhe nekrofil, kurse Hitlerin i quen dhe sadist. Dhe sot e shofë me mëndjet, gjitha do që nëzjerin për Stalinin që sadist. Unë konstatova ky në raport me kundrështarin, po, është sadist. Sadist. Raport me kundrështarin, lutëm. Qëndrimi im dhe qëndrimi ytë, sot në kohët moderne, është qëndrimi ndaj kundrështarit. Imagino që ky qëndrimin ndaj kundërshtarit e kishte llaktar, por ky kishte me të njëjtin mas dhe qëndrimin ndaj rivalit. Rivali me kundërshtarin nuk ishte njëjta gjë. Ky e konsideronte rivalin kundërshtar. Se ishte smol psikik. Pra këto janë impulse psikike të cilat nuk mund të rivlerësohen. Më trego veprën që ka bërë ta marrim. Ju thoni që do Zotri, ka shumë njerëz në botë që nuk e pranojnë, Nietzsche nuk e pranojnë, por ka vepër. Po të lutem. Ju thoni që do të zërvendit. Të lutem, nuk e pranojmë, por ka vepër. Cila duhet jetë, cila do jetë sjellja ose duhet jetë sjellja e shoqërisë shqiptare ndaj figurës së? Unë them ajo që ka qenë deri tani. Njerëzit kanë përbuzur. Ju lutem, nuk i shkon njerëj ti vërin të ftulë. I bën 100 vjetorin, ti e pen në çfarë gjendje u ka tandis. Nuk e duan, ju lutem. Nuk e ka bërë njëri propagandë kundër ti. Nuk ka bërë njëri propagandë kundër ti. E din. E di, ja ka transmituar, është kompleksi transmes. Ja ka transmituar baba i fëmijës. Shka, nuk ishte oportune. Këta janë në halët në va, që bëjnë këta, ose kanë ati këtë tash laudator temporis akti. Ose është neglijencë? Jo, është si ajo që tash unë, kjo që bëjnë këta, jo, është ajo test. Test, qikojmë se do kaloj. Dhe e fundit, a ka nevoj që ligjet tjenë pak më të repta në këtë drejtim që mos ja lëmë? Ligjet janë të rrepta, ligjet janë të rrepta dhe ligje ka për këto doktrinat in extremis, për nazizmin edhe komunizmin. Janë e saktë, kanë binet duhet ta kishte edhe kushtetut e vjetër. Por çështja është që këtu historinë tentojnë ta shkrojë politika. E kupton ti? Historinë tenton ta shkruaj politika. Ajo s'është as histori dhe as fakt. Atëherë shkëputemi për spotet publicitare, kthehemi për pjesën e dytë. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë intervistë me zotin Spartak Ngjela, autor i një ndër librave më të mirë të viteve që përshkruan vitet e diktaturës, jetën e bllokut. Jemi në një emision titulluar Rikthimi i Enver Hoxhës, kemi marrë shkak nga ngjarja e 29-orit kur gjatë ceremonive zyrtare për nderimin e të rëndëve të luftës dytë botërore, u vendos në sfondin e zyrtarëve më të lartë të shtetit fotografia e Enver Hoxhës, një gest i cili u quajt një neglizhencë, por që padyshim në shumë raste të tjera, nëse do ndodhte në Gjermani që përballë kancelarit ose në krah kancelarit vendosej foto e Hitlerit, do të shndrojë një skandal politik. Kemi tentuar të organizojmë një debat me përfaqësues ndryshëm për rolin e Enver Hoxhës gjatë luftës dhe qëndrimin që duhet mbajtur në drejti, qoftë një debat me përfaqësues Partisë Komuniste, po ka dështuar, zoti Gjela ka pranuar të flasë për këtë çështje. Kam dhe dy pyetje që lidhen me Enver Hoxhën, pastaj do ju bëj disa pyetje politike. Zoti Gjela, në pjesën e tretë do të transmetoj një kronik shumë të gjatë të rrëzimit monumentit të Enver Hoxhës 20 shkurt 1991 si një gest simbolik. Si ishte jeta në blok në vitet e komunizmit? Ata bënin një jetë borgjeze. Në borgjeze në që kuptim? Në kuptimin konceptual. Kishin frik nga njëri tjetri? Po, shumë. Shumë? Ky kërkon të ti të regon të unitet, pa ta e përgjonin njëri tjetrin për ta denoncuar. Ai ishte një regjim i cili denoncimi ishte vlera më e madhe që kishte individi. Denoncimi. Denoncimi ishte vlera më e madhe. Mundësisht kishte mundësi të denoncojë një baban, do ishte shumë i përkëdhelur nga regjimi. Stimuloi nga regjimi vet? Menjëherë, njëri nga këta këtu që keni erësi edhe në politik, doli ky tha dhe ka ja tha dhe djali vet e denoncoi tha. Pra, të problemi është që kishin denoncimi tyre ishte sidomos në falë se po bëj një digresion, sidomos kur kaloi nga vitet, fundi vitet e 60, dhe të letra anonime, konsideroi vlerë të madhe letra anonime. Po si, mori një letra anonime,
dhe i dha vlerë dhe filluan letra dhënorime. Më kujtua, unë isha me një mikun tim dhe na kujtoi se po lexonim historinë e dojshëve të Venetikut, e? Si Venetik? Venetiku kishte ca goja, kishte ca fytyra skulptura me gojë të në vendet fsheta ku ti vi një hidhje letra dhënorime. U bë këtu, u bë një lloj si një lloj tmerri, po ky e ngriti letra dhënorime në sistem. A u favorizua Enver Hoxha dhe nga shoqëria dhe niveli kulturor i saj? Niveli kulturor i saj nuk e pranoi që në fillim, po ky e la, ky krijoi elitën e tij. Elita e tij ishte elite për këtë elur, jetonte me ato 7-8.000 lekë. Benefitet që... Me të benefitet që bënte. Ky terori ishte shumë i madh, nuk mund t'i kërkosh njeriu të bëhet hero. Terori ishte shumë... A kishte njerëz të tjerë të fuqishëm brenda bllokut që i bënin një lloj hije Enver Hoxhës? Brenda bllokut që ti bënte një hije atia vetëm me Çeu, ishte patë ai koha tregon që kishte të nën shtruar. Po. I vetëm njerëj edhe Liri Belishova kështu më tha. Kur e mora për ca gjëra që më i donja intime, më tha ne nuk e rrezonim dot. I vetëm një njerëj që e rrezonte atë than, pa diskutim ishte me Çeu, pa ju bashkë me ta. Pra, tjetër njerëj veç këtyre s'kishte. Ata Bedris Parinu tuk ja konvën që mendoj se do të arrozonin pas kongresit 20, ky e kapi lëvizjen, sa po vajti Titua në Beograd, o që këta, sa po vajti Krushovi në Beograd, të Titua, a i eliminoj këta dy. Që mund të ishin. Që mund të ishin potencialisht. Ishte një fuqi absolute. Po, e kishte intuitën. Jo, a ishte një fuqi absolute brenda drejtuesve komunistë? Po, që në fillime, deri në fund, në vetëm në disa momente të viteve të para, që ke parë ti që i varet ajo, nuk ke parë që të pësuar i varet ajo, atër e dominon të Koqit Zozë, një njëri pa kulturë. Me gjithë Jugoslavët, pastaj pati vështirësi pas kongresit 20 dhe me konferencën e Tiranës, për të cilën e ndimuan rusët sovjetikët këtë dilte nga gjendja, sepse kjo luajti shumë bukur, latë fusin duart Jugoslavët tu, edhe ju thatëme, ne kemi diskutuar dhe tjetër, kam dhe në liber, vajtë ju tha, i tha ambasadorit sovjetik, unë po iki, i tha, po këtu vjen fiton titizmi. Ishte Enver Hoxha që ju imponua shoqërisë, apo ishe shoqëria që prodhoi një Enver Hoxha? Tani, po t'i qëndrojmë Engelsit, ishte shoqëria që prodhoi një. Ne nuk kemi materialist në koncertet e historisë. Ky ishte një individ, ne tani e dim se si imponojnë individet shoqërisë, ishte një individit i cili s'kishte lidhë fare me komunizmin, e tani dalin janë faktet, kishte një sasi paraje, sepse ajo që thot ajo, që thonë që ju ka gënyër ju me vite për një peza, që kishte ajo më falë peza, si që e Flora, po. Ajo është kotë Flora, sepse aji me nipin e Biçakut, ka qarkulluar të gjithë... Sa dëshnisën. Me sa dëshnisën, ka qarkulluar të gjithë duhanin Shqipëri-Kosovë. Dhe me ato para, i vurin lëvizje, si shduket, pas të një këtu vjen opinionim, i vurin lëvizje, dy Jugoslavë nuk ka nevoj t'jesh agent, i ka blerë, i ka gënyër, se i qanë dy Jugoslavët që e përzjodhën dhe e promovuan. Pra, vurin dorë lëvizjen komuniste, kishte filluar lufte e dytë botërore, dije që Bashkimi Sovjetik ishte në luftë, ky e priti me entuziazm futin luftë Bashkimit Sovjetik, më kanë thënë miqtë vet në që kanë qenë Korçë. Po. Nga ato shtese lart. E priti me entuziazm, dhe iku, u shkëput nga syt, si duke donë të hynte në Partinë Komuniste. E kapi situatën, ato nuk kanë nevojë të kesh kulturë, ajo është instinkt. Dhe pastaj në luftën e dytë botërore, të thamë ishte alat me anglo, këtu, a e dini sa anglezë janë vrarë në Shqipëri? Ato robat, për ta përsëritur, robat që kanë... Po janë gjitha ndima anglo-amerikane. Janë anglezë. A kishte talent e me Hoxha, Ngjele? Talent politik? Talent politik, do më thënë, politik në ti terët, që vjen nga Augusti, e kishte. Është politika e perandorit parë që shkatroi gjithë vlerën morale të perandorisë. Shkatrua vlerën morale dhe u rikthye moraliteti në të gjithë pelgun perandumor, është kthyer vonë. Ju e dini, është kthyer vonë politika. Ai ishte një lojtar, kishte tre veta, me atë cilët mbante ata,
me nëse për të mos azjatur, demagog me cesarizmin, këy kishte marksizëm-leninizmin të eliminohet nga të katër anët, po vetëm pa një gjë, këy nuk tha që po vdes një aktor. Po, ai tha që po ikin nga kjo jetë që është një komedi, jam aktor. A ka lënë ndonjë trashëgimi pozitive në Verozhën në Shqipëri? Për mendimin tim, mund të jem subjektiv, e kam parë me shumë vëmendje, bilen librin tim, po. Jam detyruar që çfarë ka suksese si sistemi kanë vënë. I ke vendosur. Po. I kam vendosur, ato janë. Por ne nuk flasim për flasim për individin. Unë ju them edhe një herë, më jepni një libër ta lexoj. Ata mbyllin historinë, sepse ky nuk ju imponua shoqërisë si general. Ka 40 ca libra. Nuk ju imponua shoqërisë si general. Ky imponua si Franco, ky imponua shoqërisë si Pinochet, si general. Ky të shpëtonte nga një sëmundje shoqërore. Ky imponua si njeri erudit. Dakord jemi dhe tani këta e duan si doktrinë. Si doktrinë më jep doktrinë ku e ka? Ta lexojmë. S'ka asnjë gjë. Ka ato që ja ka shkruar Spiro me ata që kishte atje një tufë njerëz që ja bënin këta kalendxhit e Ramizalis. Çfarë ka shkruar? Sepse nuk e linte ideti kishte të vetat. Çfarë ide ka? Ky s'ka një gjykim. Merrni lexoni 400 faqe, 500 faqe nuk do gjeni dot një gjykim. Le më të flitet se s'flet dot me koncepte. Nuk ka formim akademik. E din të gjithë. Merrni libra të lexoni, merrni s'ka nevojë fare. Jep janë rinis lexoj libra ti qeshim me ta. Zotin Gjela, për para se të kaloj tek pjesa 3 në cilën do vendos një material filmik që lidhet me rrëzimin e monumentit të Verozhës në 20 shkurt 1991-shit, do të bëj disa pyetje që lidhen me politikën korrente. Jeni angazhuar politikisht apo jeni disi indiferent dhe i tërhequr? Jo, unë jam angazhuar politikisht, po kam deklaruar që këtë qeveri nuk e mbështes. Megjithëse është një qeveri i cili ne kemi mbështetur për të ardhur në pushtet. Megjithëse jam në aleancë me ta, këtë qeveri nuk e mbështes. Këtë quani aleancë me ta? Unë nuk kam prishur aleancën. Kam qenë për të rëzuar majorancën e vjetër. Si e gjykoni qeverisin aktuale? Është shpejt për të folur, po e paralizuar. E paralizuar? E parealizuar. E paralizuar në shkuptim? E paralizuar në programin e vetë. Ska akoma një ligj, nuk ka filluar një reform. E gjeni program që keni aprovuar dhe ju? Me me përflasim për reformën. Reforma është ligj. Reform pa ligj nuk ka. O ligj. Do të marri teritorin, thotë duhet të fitoj teritorin e humbur. Po. Dhe hedh në erë godina, duke menduar se çajnë kokën njerëzit, se ti mund të hedhësh në erë godina. Po. Përkundrazi, duhet të nxjerr teritorin e detyruar ta marrësh, pa diskutim, po të kanë dhënë vota që ta marrësh në 4 vjet, janë 4 muaj. Po. As në 40 ditë. Dhe me ligj. Këtë edhe 4, mund t'i bëj të gjitha. Ka skandal në pallatin e drejtësisë sot. Po. S'ka filluar reforma në drejtësi. Reformë drejtësisë do të thotë ligj, ka 84 deputet. Si ta bëjnë? Këtu gjëma e këtij vendi është drejtësia, e të dinë gjithë. Është një vend i padrejtë. Është një vend i padrejtë dhe korrupsioni i drejtësisë në skandalin e fundit, skandal në pallat me drejtësisë. Në asnjëri nuk flet. Atëra çfarë kanë do? Pse? S'di, s'kan, nuk kanë një doktrinë antikrim. Ku e kanë? Është ligj. Pra, shikoni lutem, aty që thonë ju korrupsion. Gazetaria thotë korrupsion, është krim. E di çfarë është korrupsioni? Esencialisht. Është vjedhje. Është vjedhje. Në qofse ti vjen me korrupsion, merr tokën time, zotri. Merr tokën time si kryeministër. Sepse unë nuk e marr dot postë dash gjysmë. Kjo është vjedhje, kjo është vjedhje. Merrni se kjo janë fakte të tëra. Pra, fillon çik këtu deri tek ajo mitmarrje që pat ju. Të gjitha këto në esencialisht janë krime, është vjedhje. Dhe çfarë thon? Apologjet, ata mbrojtësit e tyre thonë, mbrojtësit thonë që e korrupsion ka kudo, pa tjetë që ka kudo korrupsion, po kanë dëshkim. Po të thua është ti që kemi vjedhje, naturisht që kudo ka vjedhje, po është qështja që naturisht që ka vjedhje, po vjedhje dënohet. Sotë njëra, kështu ka gjera... vjedhje, lutëm. Vjedhje ka dhe në qinë nga Shqipëria deri në Japoni. Por ne flasim për botën perëndimore. A goditet vjedhje? A dhe këtu goditet vjedhje? Po korrupsion, a goditet? Korrupsioni esencialisht është vjedhje. A goditet? Jo, vare. Dy, cila është gjëja më pozitive që ka bërë kjo qeveri dhe më problematike? Ose më e gabuara? Po, ka një vullnet, shof një vullnet për të lejuar konkurim në vlerave. Por nuk kam parë ende ligj. Por kam përshtymin që e kanë vetëm fjalë. Pastaj jemi në një krizë.
dhe ende nuk ka filluar ende një reformë një nga aspektet e reformimit të shoqërisë shqiptare. Janë 3 ose 4 reforma që duhet bën dhe këta s'kan filluar asnjë. Është reforma në drejtësi, është reforma në arsim e lartë, që është përfaqet zez, dhe është reforma në treg, që duhet të kthesh ligjin treg konkurencën, e cila nuk ekziston. Pra, po pse? Sepse është klientela që e ka mbytur deri tani drejtësinë dhe ka ndihmuar korrupsionin. Një pushtetar pa klientel nuk mund të korrupsion. Atëherë, është çështja do goditet klientela? Në qoftë se do goditet klientela, a do kemi goditje në spektër të gjerë të korrupsionit i cili është i dokumentuar? Në qoftë se nuk i kemi këto, atëherë është ndryruar, do konceptojmë që është ndryruar klientela. Ka ikur një klientel dhe ka arë një klientel tjetër. Pra, ashtu si që ndodhi në 2005. Pra, problemi është që, po të them se këshu të shkoj dherin fund, këta nuk e ti. Po deri tani është nothing. A keni besim personalisht e Rama? Urdo? A keni besim personalisht e Rama? Nuk mund të them të kam besim, po s'kam besim, por kam përshtypjen dhe jam i bindur, që në qofë se nuk do ditë kompozoj stafin e vetë, do dështoj shumë keqë. Ju njëni shumë, kam gjetur një foto shumë të vjetër. Në që cilin vit duhet jetë bërë kjo? Në 91-in. Në 91-in. Sa po keni dalë ju nga Burgu? Nga Shkurti 91-in. Jënë falin nga Marsi 91-in. Marsi 91-in. Basë zjedheve 31... Basë zjedheve 31 Marsi. Marsi, ta. Prilli më tjetë. Prill, maj... Prill ose maj, se me këmishem. Po, prill ose maj i 1991-in. A mund tjetë Rama një kryeministri mirë? Jo, ku e keni. Shikojeni. Ju si ju duket? Mua më duket në nivel në detit. Në nivel në detit? Po, nuk duket, deri tani s'ka absolutisht asnjë mungon verbi, nuk po drejton dot asnjë reformë, dhe nuk ka staf. A keni kontaktuar personalisht me të? Ja, që kur undam për problemet e kontratës që i kishim bërë, kam në një... Përse nuk e pranuat atë kontratë? Ju propozoj një post ministri në kabinet të ti? Nuk kam bërë kërkes në komitet ekzekutiv për punë. Nuk kam bërë marveshje për minister. Ministër ju ofroj? Ministër do të tëtë ministri. Ministri ju do? Në qofë sa ati i teke dhe nesë bërë ministrë për portofolë, portierin e kryeministrisë, nëse vëdhe të portierin e kryeministrisë, përse dhe fute ministrë për portofolë, përse kam nevoj për një rogë këti, zotri, njëri ju serios, kabinet do tëtë ministrë. Pse shpi këti ministrë për portofolë, e të që më duhet dhe më të imbaj për vete, unë i thasë, si janë pilo për isteri, me kënë nga tronti. Pra, qështja është që i nuk ka strukturë mentale për të mbaj marveshje, unë e kam të në gjithë në parë. Ska strukturë mentale për të mbaj të marveshje, dhe e do të dëmtoj gjithë jetë në vetë. Nuk e di, e di politikat, dhe e shte e turë. Pra, problemi është që fakti që zdit për marveshje, zdo kërëj do të stafë. Fakti që zdo kërëj do të stafë, unë mendoj që do të dështoj. A, do funksionoj? Por, partia socialiste brënda, duhet këtë shumë mirë parasysh, dhe duhet të rigrupohet për të treguar forcë dhe të shpëtoj qeverisjen nga mediokriteti. Sepse Kosovë do jetë shumë e rëndë. Ka zgjedhur njerëz të rinj, Kosovë më lere marë njerëz të rinj tani që rëndësi ka, Kosovë do jetë shumë e rëndë. Atje ka një grup të mirë administratorësh, të cilët janë elita politika sa partijë që këj ka eliminuar, me mundi letësi, me naivitet, duke me ndërë se ka pas ndoshta në një delirë, që ka thonë që unë drejtoj vetë, unë dhe qëfarë, si që mund këtë gjdo njeri që katapultohet. Por problemi është i thjeshtë, që politika është akt. Para se tjetë, është një fillim akt dhe verbë. Pra, ata dinë se që të veprojnë, ka një grupë, ka filluar lëvizje, kam parë disa pyetje që bëri Blushi, dhe ishën sakta, ajo është një partia cila e ka, pavarësisht nga origina që ka ardhë, e ka rrokur demokracinë e brëndshme dhe mënyrën e elitës, qarkullimit e elitave, më mirë nga gjitha partit e tjera në Shqipëri. Kështu që mendoj që do të riparojnë vetën, brënda vetës, edhe do të shpëtojnë dhe këtë nga fundosja e shtetit. Kam dhe një pyetje të fundit para se të kaloj, sepse nuk doja të fokusoheshim tek problemet aktuale, por gjithsesi nuk mund të kalonim. Si do funksionoj raporti ti me Metën? Ju thatë që nuk ka strukturë mentale për të mbajtur marveshje.
Po, marrveshja me Metën është sforcato, sepse është e numrat, është aritmetike. Nuk është gentleman. Po, deal gentleman. Po, është ajo për politik. Do funksionoj si raport? Blendi, të them një gjë. Më vjen shumë keq. E dini se përse ka nevojë Shqipëria? Ka nevojë për politikan dhe jo për lider. Këta tentojnë nga lideri, sepse janë të pa aftë. Politikan do të thotë që sot, kur shikon krizën, ky e kishte krizën për ballë, e bëri krizën, krizën shumë e madhe. Ti thua, qa shikon në qeverisë? Unë pash krizë 100 muajnë e dytë. Ai armët, ajo më falë, armët kimike janë krizë, krizë rënd, të cilën e krijoi vetë. Përse janë krizë rënd? Janë krizë rënd sepse ishte një krucifiks perikoloz, e kam thënë në një emision tjetër. Ishte krucifiks perikoloz, latinisht do të thotë një krucizim i rrezikshëm. Pse? Sepse o do prishe me popullin i cili u ngrit masivisht kundër tyre, o do prishe me Amerikën. Pra, çështja është si do zgjidhur. Tani ky pranoi prishjen me Amerikën, në një kohë që e ka kërkuar, e ka bërë vetë, ka dashur vetë të bëj marrëveshjen e armëve. Me politikën e lartë. Krijon rrethana të tilla. Me politikën e nuk ka rëndësi, nuk më duhet më ove avokati, ove rast për faktin. Problemi është që ky mendoi se do fitonte, por ra në një selfie just lost. Pra vajti për të fituar dhe e humbi. Çfar ka humbur? Ka humbur politikën, ka humbur besimin te politika e madhe. Dhe politika e madhe që ka humbur besimin, ky do t'i riftot për shumë kohë. Cila ishte rrugëzgjidhja e tij për të rimarrë veten? Në qoftë se do kishte aftësi politike për të rimarrë, do t'i jepte dorëqen. Dhe nuk prishe as me popullin, dhe as me Amerikën. Tani si do ta vazhdoi? Si do ta vazhdoi politikën e tij? Po flasim në mënyrë objektive, se kjo është e vërteta. Çështja është që një populli nuk ta la lëvizjen politike që donte të bënte në funksion të politikës së madhe. Dhe ndoshta mund të kishte krijuar një benefici individual. Duhet i merrte armët kimike? Jo, absolutisht. Nuk duhet. Absolutisht, sepse krijoi frikë të brendshme. Ju lutem, një pop, një kryeministër që i shkakton frikë shoqërisë vet, duhet i iki. Ajo ishte frikë. Ky nuk e konceptoi që i krijoi frikë shoqërisë. Fakti që i krijoi frikë shoqërisë, ai do të thosh jo. Por joja ishte e godiste politikën shqiptare dhe politikën e këtij kryeministri në funksion dhe rangjeve të larta të politikës, të duhet të jepte dorëqen, normal. Një Androdi do kishte vënë dorëqen. Do ishte kthyer ministri i transportit, lutem. Do kishte vënë ministri i transportit dhe për të vetë bëj për kryeministër. A kemi ne këtë formim absolutisht. As të gjykim shoqëror, jo. A? As të gjykim nga shoqëria, jo. Nuk e di nga shoqëria, po shoqëria e krijon modelet. Modelet i kanë krijuar ata dhe Italia se kishte. Nga Mussolini erdha ata gjithë. Po e bën në vitet 50, vitet 60, vitet 70 e bën maksimum. Pse? Sepse kalonin krizat. Kështu kalonin krizat. Krizat kalonin me dorëqen, nuk kalonin që do dua unë kështu, sepse çon shkatrim. Nuk e dim se do vëmë problemi, por kjo nuk do ta zgjidhë dot çështjen e borxhit. Dhe nëse nuk e zgjidh çështjen e borxhit. Çështja e borxhit do jetë çështja më e vështirë me cilën do përballet? Kjo është çështja financiare. Ajo ka të lidhe direkt me popullin, me shoqërinë. Por ai nuk do të zgjidhë dot borxhin dhe nëse sot do ta zgjidhë borxhin, ngërë që është e politika e kimike. Ky ka mundësi ta marrë emrin Eduard Kimiku, Edi Kimiku, pra, sepse ai ishte gabimi i tij i madh që bëri. Ju mendoni që është gabim që do i kushtoj dhafat gjatë në politikën e brendshme? Sipas eksperiencës time që kam ndjekur politikën kur kanë thënë jo, këta do të jetë kështu. Dikush më tha, i ka thënë Bleri, absolutisht sa mund të ketë thënë Bleri që thuaj jo, sepse Bleri e kam dëgjuar vetë në parlament, në një diskurs pak a shumë jo shumë të hapur, që e vonë përpara për problemin e kurrë të Bushin në pushtet, tha zotëri, tha, kini parasysh se në shpinë e bardhë nuk është më vllai im, por është mbreti dhe unë jam princ. Tani si do t'i ketë thënë ai që thuaj absolutisht. Po ky nuk ka pasur nevojë për këshilltar për të thënë jo, sepse jo në ja detyroi presioni popullor publik. Po. Atëre zoti Ngjele, ju falenderoj, thash ju ftova për të folur për atë që unë quaj rikthimin e Enver Hoxhës për arsye të shfaqjes fotografisë tij gjatë ceremonialit shtetëror për 29 nëntorin, festën e 29 nëntorit. U futëm gjithsesi pak momente edhe në zhvillimet politike, besoj që në të ardhmen do mund rishihemi sërish për të diskutuar në bazë të zhvillimeve të pritshme, sepse ende nuk janë mbushur 100 ditët. Tani ne e kemi thyer atë raportin e nder që kishim. Ju falenderoj gjithsesi që ishit në studio dhe në pjesën e tretë do doja të rishihnim edhe një herë në vëmendje të publikut momentin e rrëzimit të monumentit të Enver Hoxhës në 20 shkurt vitit 1991 në sheshin qendror të Tiranës. Ndërkohë, më njëherë mbas podëve publicitare, pjesa e tretë.
Si ka dalë emisioni mirë? Një diçka e pazakont sot në mëngjes në rrugët e Tiranës. Mira njerës, po thua nga të gjitha qëndrat e punës të kryeqytetit, bura, gra, student, të rinj të shkollave të mesme, prindër të studentëve të mbyllur në grevën e urisë, u ngjitën lart në qytetin Studenti në përkrahje të kërkesës së studentëve qen e emrit të Enver Hoxhës Universitetit të Tiranës. Është kjo një grevë tjetër me përmasa të mëdha e popullit të kryeqytetit. Nuk do të ndalemi gjatë këtu, mbasi kolegut ton që kanë ndjekur këto ditë grevën e studentëve, do t'ja lëmë radhën më pas, mbasi ashtu rodhën ngjarjet sot në Tiranë. Tirana u bë dëshmitare e një ngjarje të hidhë. Gjatë zbritjes, populli u ndalua nga forcat e ruajtjes së rendit në rrugën pranë radio-televizionit. Do të kalonte para godinës së presidiumit të Kuvendit Popullor. Dhe kështu u nisë një përleshje e popullit. Shumica djem dhe vajza të reja, prindër të studentëve të mbyllur në grevën e urisë me forcat e ruajtjes së rendit. Po. Jasni. Ushtria është me ne. Ushtarët vlezrit tanë janë thirrjet e tyre. Me të vërtet rënqetëse, kur mes kësaj përleshje shikon bombat me gaz lëpësjellës qente kufirit dhe më pas breshërit e automatikve të shtëna në ajër. Mos qëlloni, mbi kë qëlloni, janë thirrjet e punonjësve të radios e të televizionit, të qendrës informatike dhe të kalimtarëve dëshmitarë të këtyre pamjeve tragjike. Janë pamje që nuk kanë nevojë për koment. Ishte kjo paraprita që e detyroi turmën e popullit tashmë të revoltuar të marrë rrugën poshtë në drejtim të lanës e drejt bulevardit të madh. U bashkuan këtu mijëra të tjerë që ndodheshin rreth sheshit Skënderbej. Edhe këtu arriti kulm. Përsëri përleshje midis popullit dhe forcave të ruajtjes së rendit. Sëri pamje që s'kan nevoj për komen. Manovër. Ata filmoj, ata pa filmoj, ata të gjithë poshë. Ata filmoj, të gjithë poshë. Tani për parë. Dhe kjo nuk zgjati 1, 2, 10 apo 20 minuta, por gati 1 orë. Engjëll mos ja lujë dhe i në mushë. Italiano, che è italiano. Ci sono dietro un zingo. Che è nei cinema, tu ci sono dietro un zingo.
Já vem contra ela. Shkëputen qindra vet nga populli dhe drejtohen tek monumenti i Enver Hoxhës, përsëri për leshje e pamje të tij. Dhe në orën 14:05 minuta ata rrëzojnë monumentin.